Gjyk Rasniqi po e pret me padurim njërin prej meqeve më të veçantë dhe më emocionues të karierës së tij. Boksieri kosovar do të zbres në ring më 5 gusht në stadiumin Fadil Vokri, në meqin e tij të parë që e zhvillon në vendin e tij, kundër francezit Najib Mohamedi. 36-vjeçari premtoi se do të jap maksimumin për t'i gëzuar mbi 10.000 tifozë që pritet të jenë prezent në stadiumin e kryeqytetit. Kam jetuar një jetë jo të lehtë, se ky sport ka dash sakrifica shumë të mëdha. Edhe gjithmonë kam dash që sakrificat e mia mos t'i bëj veç për veten, po t'i sjell në këtë vend, që edhe për këtë vend të bëj një të mirë sa do e vogël që të jetë. Këtë meç mezi po e pret edhe kryetari i komunës së Prishtinës, Përparim Rama. Është me të vërtet kënaqësi e veçantë edhe moment emocionues sot këtu, me qenë së bashku, me inauguru këtë event monumental me thirr për kryeqytetin. Ndërkohë, kundërshtari i Krasniqit, Najib Mohamedi, u shpreh po ashtu optimist para këtij meçi, duke insistuar se nuk do të ketë problem që krejt stadiumi do të bëjnë tifo për boksierin kosovar. Krasniqi i ka 52 fitore e 7 humbje në boksin profesionist, kurse Mohamedi 45 fitore e 9 humbje.